tani për deputimin në UEFA Champions League. Turi parë kualifikues dhe për balë sot do të ketë Bate Borisov, skuadrë nga Bielorusia, me shpresën për të nisur mbar dhe për të vijuar ëndrën, për të ndjekur ëndrën europiane, pse jo për të shkuar në grupet e Conference League. Në koment me mua do të jetë Nevil Dede. Përshëndetje Nevil. Përshëndetje Alban, përshëndetje gjithësu. Ndeshje shumë e rëndësishme për Partizanin, janë kampionët të fuqinë Shqipërisë, bën një sezon vërtet të mrekullueshëm dhe sot janë këtu për të përballur në Europë. Është vërtet Alban. Partizani mbi të gjitha ka ndorë imazhin e gjithë futbollit shqiptar dhe Superligës superiore tonë. Shpresojmë të bëjë ndeshje të mirë dhe unë të sjell fat tifozët Partizanit të dy bashkë. Jo vetëm Partizani që deputon sot edhe Zoran Zekić, i ardhur nga Kroacia, ndërkohë që do të ndosë drejtësi Nathan Verbommen nga Belgjika. Zoran Zekić vetëm një kualifikim çuditërisht, teksa është momenti për të do të dëgjohet me sa duket nuk ka himn, arbitri ka mbetur paksa ja mbitur, ndoshta preti shtrëngoi dorën lojtarëve. Okej, ky është dhe Olshevski, Kiril Olshevski, 42 vjeç, trajneri i cili drejton nga 2020 skuadrën e Bate Borisovit. Ta në pa unë kërko, le të shkojmë edhe për të parë dhe formacionet, nësa janë dy kapitenet Murataj, por edhe Poçarov, numri 15 lojtari kombëtares së Bielorusisë. Skuadra e Partizanit, e cila do të vijë me këtë formacion, do të luajë Qirko, që deputon edhe ai sot ashtu si trajneri, i ardhur nga Teuta, Atanaskoski nga Emajta, Adroj nga Djata, Sali Huse Bene dhe Sota në qendër të mbrojtjes. Murataj, Mehmeti i ardhur nga Erzeni dhe Rapaj me dasin të pak më të rregjur pas dyshes, Cara dhe Mba. Për të kaluar tek skuadra e Bate Borisov që drejtohet nga Olshevski, është Kudracev në port, po pas Nechaev, Kadarkevic, Bane dhe Gjimo. Tre në mesfush, Grimko, Boçarov dhe Greciko, dhe treshja e sulmit, vëmëndet të klubit 80, në lojtarë shumë rizikshëm, Koncevoj në kraun e majtë, në kraun djatë është Malkevic dhe Sulmuzi kryesor, kryesor numi 90, Antilevski. Është për të parë Partizoni për shumë arsye, po mbi të gjitha çfarë është më e rëndësishme. Duhet të shohim ritmin që do ketë, si do përballet me Bate Borisov, duke marrë parasysh që ekipi bielorus, kampion i Bielorusisë, është në javën e 15 të sezonit që ata zhvillojnë. Do të dëshiroja shumë që të shfrytëzoni me entuziazëm në minutat e para dhe faktorin fush. Nuk e di se si e ka ndërtuar strategjinë trajneri Zekić. Si do përshtatet Mehmeti, do jetë ai Mehmeti i sezonit kaluar, sepse për Panoçikun edhe ju e përmend Alban, nuk besoj që do ketë dikush dilema. Minuta e parë janë shumë të rëndësishme, por më e rëndësishme është a do e përballojmë dot fizikisht. Nëse ne përballojmë fizikisht Bate Borisovin, Partizani sot del në sukses. Ky është mendim para prak, por gjithsesi është për të parë zhvillimi edhe si do interpretohen minutë pas minute. Kjo është më e rëndësishme. Gjithçka gati për të nisur, urojmë shumë fat Partizanit dhe jo vetëm dhe skuadrave tjera shqiptare që do të kenë radhën ditën e njëjtë. Gjithçka gati për të nisur në Erë Albania Stadium, fillon sfida Partizani Bate Borisov. Jo. Nuk e nis me këmbën e mbar Bate Borisov. Po pjesë dal vitrin duk. Shkak është bërë Da Silva. Tani gati për të nisur. Edhe një tjetër. Restart, rinis. Me këtë top që luhet pikërisht nga Antilevski. 4-3-3 në skem, skuadra e Bate Borisov. 4-4-2 Rom. Paktën ai pozicioni Da Silva që pan grafikisht do të jetë ndoshta pas dyshës. Është vërtet, me këtë vendosje pozicionin ripozicionimin që bëri Da Silva tani, besoj që është një 4-4-2 në rombi Partizanit. E kemi pa Partizanin në këtë formë edhe në periudhën e Kolelës kur ai drejton. 4-3-3 i Bielorusëve me 4-4-2 ton. Po ne kemi një element më shumë mes fush. Shohim se si do e shfrytëzojmë dhe sa mirë do bëjnë dy sulmuesit tan, sepse pak linja tansore do gjithçka në dorë ka Murataj edhe Rapaj. Janë gjithmonë në pozicionet dy fishta dhe ata do mbyllin edhe mbresat e krahut, po edhe mesfushorët e qendrës. Që Da Silva të jetë pak më i lirë, shpenzoj më pak dhe të niset nga linja dytë për të mbështetur apo për të vertikalizuar. Për sulmuesit apo edhe vetë. Mund si është kërkyer tani për skuadrën e Bate Borisov. Topin e parë, Pano Qirko, që arrin ta kontrolloj pa probleme. Normalisht dhe ishte para gjithmonë kur deputomi skuadrë 3 ka një lloj emocioni. Patjetër. Është vërtet. Ja do jenë të kujdesshme. Partizani nuk po tenton që të ketë atë entuziazmin e fillimit ose ndoshta minutat e para po tenton me topat e gjatë, por gjithsesi është vetëm fillimi. Është vetëm fillimi dhe kemi një kundërshtar përballë që ka 15 ndeshje në këmbë. Kjo është
është një fakt i pamohueshëm dhe sportivisht të bë pak më vështirësi. Dhe jo vetëm, janë plot 6 lojtarë të formacionit, të cilët janë lojtarë të ekipit kombëtar bielorus. Gjoj të nisje mjaft mirë, fantastike për skuadrë, por është Andi Adroi. Fantastike kjo ndërhyrje e Adroit. Duhet trokitë në Albania Stadium. I shpejt. Tregon një... që i ka karikuar bateritë në në këtë periudhë. Tregon një nga armët më të forta, cilësitë më të forta që ai ka, shpejtësinë edhe mënyrën se si ai rikuperon tokën. Një shkëputje e rrezikshme e Grecikos. Dy situata që edhe Sembene po dhe Sota pra qendrat e Partizanit nuk arrin dot të ndajnë zonat, po mbi të gjitha mos marrin tokën apo vertikalën mbas shpinën së tyre. Minuta e parë po tregojnë që vetëm topi, domethënë me topat e gjatë duan të kalojnë të dy linjat, edhe sulmuesve dhe mesfushorëve të Bielorusisë. Atanaskoski. Topi gjatë përpara, hyn Murataj me zhritjen e kapitenit. Rapaj. Ka ndërhyrje të parë rregull në dëm të sulmuesit Antilevski. Dmitri Antilevski. Cilëzimi kryesorit. Mungon Denis Laptev, është i pezulluar nga Zoni, ndër këto shohim edhe presidentin Gazmend Demi në tribunën qendrore. Atanaskovsi po është ndryrja e tretë e rrezikshme dhe do të jetë shumë i kujdesshëm se ndoshta ndryrjen e radhës mund të shkojë me karton të verdhë. Entuziazmi atyre 7000 tifozëve, të cilët kanë mbushur Air Albania Stadium. Live në MCN televizion që sjell klubet shqiptare për herë të parë në historinë e këtij televizioni që porritet ditë ditës dhe i kushton vëmendje maksimale sportit në përgjithësi. Dora lart e majta, vjen kjo ky cross i rrezikshëm. Sota largon në goditje nga këndi e para për skuadrën bieloruse që tregon dhëmbët. Nuk po përshtatemi dot. Nuk po mbajmë dot topin në kënd dhe të jemi sinqert, duhet të kalojmë patjetër këto minuta. Të paktën që të fitoj pak siguri skuadra e Partizanit dhe lojtarët e saj, sidomos linja e mbrojtjes. Edhe një tjetër skuadra bieloruse me Panada de Verda, ky top i rrezikshëm tek zona, arritur të largoj Saliu. Da Silva tani, këtu sulmi skuadrës Partizanit, është edhe Cara, shërbet për të topi. Cara, shërmarje, Teddy Cara! Nuk arrin dot el shërbote për gjatë duhet, i ka shpëtuar ai shansi mrekullueshëm Partizanit dhe Teddy Carës. Dalesh shumë e mirë. Edhe veprimi i Dasilës pasi ti po dhe marrja e Carës. Marrja e dytë pastaj ishte pak ndoshta edhe përshtatje me fushën për lojtarët e Partizanit, por duket pak e çuditshme se këtë stadium ata njohin më mirë se kundërshtarët. Çfarë mundësi është gëlqyer për skuadrën e Partizanit? Ishte një rast ideal. Edhe një tjetër skuadra bieloruse. Grecico. Ne kemi të bëjmë edhe dy të ngoditje nga këndi. Sembene dhe Mehmeti nuk po ndajnë dot, edhe hapësirat po edhe dy luftimet. Ngoditje nga këndi. Ishte një të rrezikshëm. Ishte mos marrveshje Mehmetit dhe Sembenes. Sepse të shënjë për sritë, shikoni këtë mundësi. Pak më ngadalë ai top ndoshta marrë pak më. Edhe në hapje ishte mjaft e mirë portierit. Portieri i kombëtarës bieloruse. Vjen krosi i rrezikshëm i bieloruseve me kokë. Ky moment i vështirë në duart e Pano Circos. Minuta e 6, goditja e parë drejt portës e skuadrës së Bate Borisov. Murataj, Christian Ba. Provon edhe njëtet e skuadrës e Partizanit. Andi Adroi.
Gromiko, e ka quar tek numri 80 Kocevoj. E ka shumë rrezikshëm kraun e majt. Pashtu dhe kapiteni Bocharov me goxha prezencë në mesin e fushës Mehmeti. Për brazilianin Da Silva që erdhi në rritje konstante gjatë fundit kampionatit, ieri ndim Partizanit me golat që shnoi, në vërtet mori shumë përgjegjësi. Mori shumë përgjegjësi edhe tani me lëvizjen e tij po i bën vështirësi mbrojtjen bielorusë. Por duhet që topi ta marrë zotrin, sidomos me fusha Partizanit duhet filloj të funksionojë. Nuk duhet nxitojnë direkt me vertikalizime, sepse janë minimalisht 4 mbrojtësa bielorus kundër 3 lojtarëve tanë, Bacara dhe Da Silva. I duhet një kohë më shumë që edhe këtë kohë Rapa apo edhe Morata që të mbështesë. 7 minuta loj, live në MC në televizion. Partizani bate Borisov. Ditën e njëjtë edhe dy takimet të tjera. Ararata me Armenia që luan me Gnatia dhe Tirana, Dinamo Batumi në këtë stadium. Njëra në orën 17. Live nga Armenia dhe në orën 20 në këtë stadium Dinamo Batumi pra Tiranës. Rapaj. Një dhe Rapaj. Ndoshta mund të ishte faul ku me të drejtë vrapon Saliu Sembene. Vjen ky cross drejt në duar të portierit. Paro Qirko që fillon të ambientohet sado pak me këto crossa, me këto tentativa të dobta që po i vijnë, gjithsesi i vëmendshëm gjithmonë i gatshëm. Portieri që ishte edhe tek skuadra e Tiranës kampione. Por si portieri i dytë apo i tretë mos gaboj. E kishte në gjirin e saj skuadra e Tiranës. Para mungesa hapësire dëshiroj që të para 3 vitesh, po, kur Tirana doli kampion. Pastaj vajte në Balç. Luajte me të Utën dhe aty bëri performancë shumë të mirë që 16 ndeshje clean sheet që i themi. Po, papësuar. Papësuar. Cara. I thjet Cara. Cara, godeta, qëndrore në duart e portierit Kudravec. Tjetër tentative rrezikshme në minutën e 8. Përsëri tani është Cara. Kudravec, Gromiko numri 10, numri 15 Bocharov, numri 17 Nechaev, numri 18 Grechiko, numri 24 Malkevich janë lojtarë të kombëtares bieloruse. Është dhe Volkov, Sergej Volkov që është ustol. Kjo e bën akoma edhe më të vështirë përballjen që ne kemi me bielorusët. Por gjithsesi, tani jo se Bielorusia është po themi patjetër, patjetër, por lojtarët kombëtarë gjithsesi janë një vlerë shtuar për çdo skuadër. Por gjithsesi deri tani ne po përballim mirë. Jam i bindur që Partizani nëse do rrisin zotrim në topit, do bëjë një ndesh shumë e bukur dhe shumë atraktive për tifozët e Partizanit, por vetë për klubin. Edhe Atroi, është lojtari i kombëtarëve shqiptare, Tendi Cara ka qenë i grumbulluar në nëntor. Nuk të pyeta zgjedhja e Saliu Sembene në qendër të mbrojtjes. Ti më sinqer tani nuk është se po Brengat e Lush janë alternativat që janë në stol. Nuk po më bind, ti më sinqer. Po gjithsesi, ndoshta janë minuta e parë dhe koha e përshtatjes, edhe Sembene ka shumë kohë pa luajtur ndeshjet zyrtare, sepse me sa di unë nga infot që kam, ka pasi dëmtim dhe tani në fundin e këtij sezoni edhe në periudhën përgatitore ai ka marrë një vend titullar. Qarkullim i mirë i topit i skuadrës së Bate Borisov. Bocharov mund të provojë me të majtën, topi që shkon lehtësisht në duart e portierit Pano Qirko. Minuta e 11. UEFA Champions League tur i parë. Zero me zero mes Partizanit dhe Bate Borisov. Minuta e 11. Sota, Adroi. Edhe njerë Sota. Kemi të bëjmë me këtë rivenin nga vijansore. Dhe tani më me... është me qartë. Me qartë, Bate Borisov, për lojnë e saj. Ndërsa, edhe Partizanit ka ato emocionet e deputimit, po themi. Ato që përmënda pak më përpara. Duhet të rrisi pa tjetë zotrim në topi dhe të krejmë pak siguri. Edhe personalitet, si dhe mos me nësusha Partizanit, duhet të mbaj topi këmë shumë.
po ja bëm pak vështirë edhe kundërshtarit sepse po luan gati 1 kundër 1 në gjithë fushën, sidomos në sektorin në repartimin mes gjithë fushës. Por ka momente që edhe mbrojtja e Partizanit duhet ta vizitojmë pak më shpejt, se deklarojmë pas se ka Rapaj. Rapaj, i mrekullueshëm topi për Murataj në qendër, Cara nuk arrin dot. Përsëri Kudra Veca. Nuk e mban vendi trajneri Zora Zekić. Ishte një topi mrekullueshëm i Rapajt për Muratan që sulmoi krahun e djathtë. Është vërtet, pasi ishte fantastik i Rapajt edhe mënyra se si tentoi Murata të shërbente. Por portieri tregoi vëmendje dhe mbylli trajtorin e topit. Pra pasim në fundin e fazës që mund të shkonte për Cara. Duket që bielorusët janë më të freskët. Kanë më lirë shpirt. Cara. Kemi të faul, ndërpritet loja. Godita dënimi në favor të skuadrës Partizanit që rrezikoi në minutën 12 përsëri me një aksion të bukur. Deri tani mundësi për Carën, mundësi e pastër që po e lëshoi topin më tepër se ç'duhet për të ndryrë. Përsëri Cara me goditën në hyrjen e zonës dhe përsëri Partizani me Murataj për Carën. Më duket më shumë volum loje për Bate Borisov dhe më i rrezikshëm Partizani me ato mundësi që i jepen. Është vërtet. Po ajo që thashë edhe në fillim që ishte, besoj që ishte e dukshme. Do të djegi linjat me topat brapa shpinave apo me topat e gjatë. Ja, është Partizani po përdor në një mënyrë. Ndoshta e ka studiuar mirë dhe kjo skuadër vuan në këtë lloj forme loje. Atanaskovski, topi tek Cara. Tje Cara. Kros tek zona. Nuk arrin dot Christian Ba. Shumë ekspresiv Zora Zekić aty tek limiti i zonës lejuar për trajnerët, ndërkohë që pothuajse nuk duket fare Kiril Olshevski, trajneri 22 vjeçari i skuadrës së Bate Borisovit. Atanaskovski. Cara. Besoj që do barazohet dhe do jemi më Rapaj. Rapaj. Ka faul, godinë dënimi, super ka lini Rapaj dhe pengohet me drejt, ka godinë dënimi për Partizanin tani. Do të shohim nëse Zekić do të ketë përgatitur një skem, besoj, patjetër. Partizani po merr pak vetëm. Dhe është vetëm minuta e 14. Në mënyrën se si po interpreton tani është akoma më. Por gjithsesi prap duhet të ketë pak kujdes në ekuilibrat. Mehmeti nuk ishte në vendin e dur, dhe një aksion më parë kur u thye dhe pavarësisht se rikuperoi adroj bashkë me Da Silva. Topi Victor Da Silva. Dhe to shtyllën e parë, Rapaj. Është aty, mund të provojmë të djathë Rapaj. Jashtë djatha, ka një godinë të mirë, por ishte pak e sforcuar. Do të dëvrua, të kthejmë brapa dhe më pas tentonte. Edhe marrja dhe këndi nuk ishte i dur, ndoshta edhe është ndeshja parë zyrtare pas pushimit. Duhet pranojmë se e treta në total. Ka luajtur me Strugën, ka luajtur me Ballkanin. Zyrtare gjithmonë Alban. Po pra, jo. Bëhet fjalë për zyrtare. Jo, janë edhe pak gjithsesi, me një kundërshtar që ka 14 ndeshje në kampionat. Po. Për postën e të kupës. Është gjysmën e sezonit kundërshtari. Ka tjetër ritëm, ndërkohë Christian Ba. Gjithjem Ba. Tjetër finte. Ba! Nuk arrin dot me topin që largohet me kok. Goditë nga këndi, ka devijuar Nechaev. Edhe mendimin e tifozëve. E luar me shpejtësi, topi te kadroi në krahun e djathtë, bën gati krosin me kop Mehmeti. Edhe një tjetër Mehmeti. Rapaj. Ja, eksagjeroi pak. Është duke regjistruar atë të djathtën, por nuk është gati akoma. Në minutën e 16. Bielorusët tani po vuajnë, realisht po vuajnë. Po vuajnë dhe nuk po dalin dot. Shojmë edhe drejtues të Partizanit. Topi gjatë. Ndron kreci shkraun e lojës, son tek Koncevoj. Një tek Koncevoj, ju kombinimi rezikshëm, kjo goditje dhe shpëton mrekulisht Partizani. Ka shpëtuar mrekulisht Partizani. Me një top gjatë të kraun e majtë,
dhe i tëri veprimi individual. Problem, problemi është përsëritur në vit. Është vërtet. Është vërtet. Si panoqirko mbyll mirë hapësirën e tij. Rrezikuam shumë, jo. Ishin trajektorën e topit, nëse top trajektoria e tij do ishte në rrezën e portës. Por nuk ndan pozicionet mirë Rapaj me gjithë Mehmetin dhe me një diagonale të shkurtër portieri. Hapi Mrsidja dhe me diagonalen gjatë pastaj krahun e kundërt dhe gjen në çekulivruar linjën mbrojtjes Partizan. Topi kontrollohet përsëri nga skuadra e Bate Borisov. Partizani duhet të jetë kujdesshëm realisht, sepse gjithmonë ansorin e majt, Bate Borisov e mbat të hapur dhe gati në linjë sulmuesi, nuk zbret kurrë poshtë. Dhe 2-3 herë kanë bërë të njëjtën ndalje topi dhe ta kanë sjell rrezik nga kroi i djathtë. Besoj këtë situatë trajneri Zekish do e lexojë dhe do ta zgjidhë. Vetëm Alban ka një fakt që edhe besoj çdo kush që po ndjek këtë ndeshje. Të dyja skuadrat ku sulmojnë, ekipet që janë mbrojtë po vuajnë. Edhe Partizani kam përshtypjen do të ketë pak më shumë guxim Partizani. Që ta ketë atë topi ta kontrolloj. Po mundohet, po nuk po ja del dot. Bane me topin. Është dyta herë. Pjesë edhe një herë tjetër skuadra e Bate Borisov nuk arrin dot. Gromiko Nechaev Malkevich Krosi rrezikshëm tek zona. Mundësi është kryqyer tani për Bate Borisov që godes jashtë. Tjetër mundësi me numrin 80 Koncevoj. Ose Bielorusët. Jo më kote përmenda Neville është një lojtar më të rrezikshëm krahut majt Koncevoj. Ai që po rrin gjithmonë i hapur edhe dhe gjithë topat po shkojnë tek ai. Partizani nuk mund të bëjë presion shumë lart sepse po zgjatet shumë dhe me ndrimin e shpejt krahut lojës, Bielorusët po e vënë vështirësi skuadrën e Partizanit. Mos harrojmë që balancat fizike nuk janë të barabarta, pra nuk jemi të ekuilibruar me kundërshtarin fizikisht, dhe nuk mund të luajmë shumë gjatë, pavarësisht se po tentojmë presim lart. Bae, shikoni se do të rikuperojë Murata! Jashtë Valentino Murata! I lëshon një prerë me të majtë e minuta 19, i kundër përgjigjet Partizani, Koncevojt, me këtë top të vjedhur këtu, mjaft bukur, rifiton topin dhe lëshon të majtën. Shikoni se sa pranë ka kaluar, vetëm një metër larg. Shtyllës së portierit Bielorus Kudravec. Mundësi për Partizanin. Edhe njërë, bav, rapimi shpejt me trup. Mundohet të mbyllë Gjimo nga brevi fildish mbrojtës i krahut majt. Është edhe numri 5, Bane në qëndër. Tani po kanë vështirësi futbolistët e Bates. Dhe kur i bën pak presing e humbasin topin. Atanaskoski ka mbajtur topin loj. Provon Cara. Kadarkevic. Çimo. Greçiko. Të janë levizet të rrezikshme. Koncevoj. Jete Koncevoj me të djathën. Ka përshtypjen ishte një topi devijuar që përfundon në anën tjetër. Gati krosi Malkevich, tek shtylla e dytë Panoqirko. Kontrollon. Ka përshtypjen pjesën e fytyrës se ka ndalur, por gjithsesi është prapë i vëmendshëm, i gatshëm për të shkuar. Është gjithmonë trajektor. E mbyll mjaft mirë shtyllën e parë. Mehmeti. Murataj. Fytyrën më të vështirë ka përshtypjen e ka Adroj sot. Pak në deri tani. Është e vërtet. Krahu i majtë është edhe nga ato që tha Beari poshtë ku përflisnin para ndeshjes, kishte drejtë kur theksoi me forcë krahu i majtë i Bate Borisovit është gati 70% e sulmeve kryenat. Topi dërguar tek Teddy Cara. Lëvizje mjaft e mirë. Topi ka dalë jashtë. Jemi live në MCN televizion që deputon me futbollin pikërisht sonte në UEFA Champions League Partizani Bate Borisov dhe sigurisht mund ta ndiqni edhe në
nëpërmjet partnerit të saj në platformën Tibo, platforma më e madhe shqiptare IPTV në gjithë botën, gjithashtu dhe në platformat e tjera digital për Klan. Por live në MCN televizion. Pra keni mundësi pafund për ta ndjekur dhe për të posumbur skuadrën tuaj të zemrës. Murataj. Ba, rrotullimi i Kristian Ba. Sa pranë golit. Sa pranë golit Kristian Ba. Protestojnë, duan një goditje nga këndi. Nuk janë të këtij mendimi, edhe asistenti, edhe kryesori. Sinqerisht edhe unë mendova se ishte devijim. Në mënyrë si u shkoi topi, po. E shohim këtu të përsëritur. Po, 100% korn. Kristian Ba. Kaq shumë raste për kaq pak minuta. Spektakël i vërtet. Minuta 23. Themi të sinqertë, raste nga dy krahët. Ato dy krahë. Ndeshje e bukur për tifozët. Dhe që do të ishte edhe Partizanin duhet të jenë raste vetëm nga një krah, vetëm ku janë tifozët e Partizanit tani këtu. Ka dalë topi është vijë sensore. Ba. Lëvizje mjaft e mirë, numrit 10. Gromiko. Greciko. E, ky top i rrezikshëm Koncevoj. U bëi rrezikshëm sepse goditja e tij nuk ishte e pastë. U nis për cross, pastaj u duk sigur shkoi për goditje. Gjithsesi është e çuditshme disa herë po themi, po ky është fakt pa në qirkë gjithmonë ndodhet kusht rektor këtu. Edhe një herë shikoni këtë mundësi, ky top që devijohet. Jo, nuk është devijuar apo jo? Jo, nuk e preku, jo. Nuk e preku. Atanaskoski. Mehmeti. Nuk arrin dot edhe një herë tjetër. Tani ka ardhur vëshëllima e kryesorit Ferbomen. Nathan Ferbomen. Është belg. Sot ka qenë edhe dita e strugës e skuadrave shqiptare. Barazon me Zhalgiris. Me Zhalgiris Kaunas 0-0. Në transfer, skuadra jetohet nga Shpëtim Duro. Ndërkohë që kemi Ballkanin Ilir Dajës 0-0 në këto momente me Ludo Gorec. Partizani bate janë, është dita e skuadrave kampione. Pra kampione e Maqedonisë, e Kosovës dhe e Shqipërisë. Nërsa ditën e enjtë do të kemi edhe skuadrat e tjera, ku mbi të gjitha do të jetë në MCN Tirana me Dinamo Batumin dhe Eknatja në orën 17:00 me Revan. Me Araratin. Në Jerevan, po. Tjetër cross e zona tani. Përsëri i larguar, mjaft mirë. Nga ana e Adroit, mund sikur të sulmi tani. Rapaj. Goxha Bolungo, goxha forca aty në fush, nis Tedi Carën. Ka vetëm Da Silva në krahun e majt. Duhet ta zgjidhin vet. Duhet futet një kundër një. Cara, një kundër një me Koncevoj. Arrin ta marrë duhet të ka këndi. Si diçka bëri. Ndoshta priti në moment të parë. Priti për ndonjë alternativë më shumë. S'kishin zgjidhje. Faktikisht ishin një prioritet numerik, ishin dy sulmues Partizani, Cara dhe Da Silva ku të tre mbrojtësit. Dhe mund fitonte vetëm sulmuesi nëse do fusë çë moment të parë kur Rabaj pastroi. Futen triblim një kundër një. Dhe kjo cross. I lartë me kokë, mundësi Cara. Dhe topi është aty i godet Mehmeti. Çfarë mundësie. Minuta 26, Partizani përsëri pranë golit, po shpërdoron pafund kjo skuadër. Nuk e kuptova me çaj e preku mbrojtësi goditjen e dytë Mehmeti. E pa besueshme, sa pranë vetëm 5 metra larg portës. Topi rrezikshëm, i larguar nga zona. Aty ku ishin dy lojtarë Partizanit, fut këmbën mbrojtës djathtë i Bate Borisovit.
Pano Circo. Tentoi topin e gjatë, askush nuk ta ndjek. Atëre, në listën që bëm mbaj, Neville Partizani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 raste. Bate Borisov, 1, 2, 3, 4. Jo, momente të rrezikshme, nuk po themi raste konkrete goli, por jemi superior për sa i përket primit situata. 4 për Partizanin me situatat para portës. Por gjithsesi rasti më të pastër ka pas Bade Borisov. Me Kosovën. Do të jemi shumë kujdesshëm. Të shohim këtë mundësi për Partizanin tani me Mehmetin që fiton topi përsëri në mesfush. Mba! Mba dhe njëri tjetër i del topi. Mba! Jashtë i devijuar kontinuar nga këndi. Minuta 28. Përsëri prangonit Partizani, por realisht tani Fati nuk po ndihmon. Ja sjellim Fati. Jo, gjithsesi Mbappe bën diferencë çdo dy luftim, duel 1 kundër 1, po merr top, po bën marrje dhe po kthehet dhe po godet. Po Rapaj. Rapaj. Me këtë cross Da Silva! Dhe Teddy Cara! Realisht po shpërdorim shumë. Sa pran golit përsëri. Po duket një skuadër shumë e brisht, sidomos në fazën mbrojtëse apo edhe në 20 metrat e fundit skuadra e Bade Borisovit. Realisht në të gjithë kampionatin që lan pas nuk kam arritur të shoh një ndeshje që në harkun e 28 minutave Partizani të ketë 10 aksione për gol skuadra Partizanit. E vërtet është. Aksione pranë portës, pra po themi jo gjuajtje në katër këndsh, por aksione të mira për të shënuar. Mba dhe njëri tjetër tani. Merr topin nga Murata, po bën ndeshje të mirë. Gjithje Mba me forcë. Rikuperon topin tani skuadra e Bate Borisov. Shohim se Mbenem do të fitojë një luftim që do të krijojë pak besim. Ai lojtari i ri ka nevojë dhe ai për të përshtatur, për të ambientuar do dhe kohën e vet, ndërkohë që të tjerët janë edhe ta fusim dhe Semben, Saliu Sembene bashkë me Qirkon edhe me Mehmeti, në pavarësi se është të rritë të Partizani, por shumë pak është aktivizuar vitin e kaluar. Po, mund të aftuar që janë tre. Tre, jo, pra. Jo më dy, po, pra. Matondo dhe Regjepi, po janë tre. Tre. Që ka nevoj për kohë, për shtatje. Po, tre hyre, tre të formacionet për Partizani. Po, sarojmë që ka dhe një super mbrojtësi me perspektivë, si Shpreka, eksperiencën e Telushit, alternativat i ka... Ka shumë Grezda sot mund të jetë një opsion për por ndoshta me këtë modul loja kanë përshtypjen do të ndryshoj për të gjetur hapësirë Grezda apo jo. Shohim se si Zekić do e drejtoj ndeshjen dhe skuadrën e tij deri në fund. Sepse është era pa që ne shohim Zekićin duke drejtuar ndeshjen, nuk është se kemi info të tjera për sa i përket është ndeshja e parë e tij me Partizanin. Kadarkević. Atanaskovski. Pasimi për Da Silva. A, mungoj pak saktësia tek për Kristian Ba, Kadarkević. Ky është duel shumë fizik mes dy gigantësh dhe kam përshtypjen që ardha e Mbas erdhi realisht neshe pas neshe shpërtheu në derbi, le të themi aty ishte goli i parë që i dha pak, por realisht mund ta quajmë si zëvendësuesin ideal të Skukës apo jo? Patjetër. Dhe ka një potencë të madhe. Besojmë basë javës 3-4 të janarit, a i u po pjesë shumë rëndësishme dhe mori për si për gjithë sulmën e Partizanit. Është pika referimit kërësore e kësaj skuadre dhe i jep shumë frimare, i jep felsi, për me gjitha i jep kohë dhe ekipit të dalë. Është një pikë pasimi shumë e fort që i nevojitin kësaj skuadre. Dhe mënyrën se si e ka ndërtu Zekić Neshit, është e vërtet që a i është pika referimit. Skuka që është duke na ndjekur tani nëpërmjet MCN-s, në kanalin MCN, sigurisht nëpërmjet platformës Tipo. Gjithashtu dhe Xhixha ka shënuar gol sot me Karabakun në fitoren me përmbysje 1-2, gol i Xhixhës. Janë gjithë lajme të mira. Ndërsa Skuka luan në pasnesër me Mariborin. Struga barazon 0-0. Xhixha shënon për Karabakun. Shpresojmë që edhe Partizani edhe Ballkani i Lirdajës bëjnë rezultatin. Dhe të jetë natë për shqiptarët.
kemi Shkëndijen, kemi Shkupin, kemi Egnatian, Tiranën, Plasdin. Realisht ne vil loja është ndalur, por sigurisht që duhet theksuar që në skuadrat realisht për mendimin tim katra kanë shanse maksimale për të kaluar turin. Patjetër. Un e kam thënë dhe do ta them gjithmonë. Shanset janë 50-50. Mund të jemi në disa momente mund të avantazhuar, dhe si po shoh përballën e sot Partizanit, besoj që Partizani ka avantazhe më shumë se ballë profesor për të kaluar turin. Olshevski, ndërkohë që Zoran Zekić e ka ndeshjen 24 në Kupat e Evropës, ka drejtuar ka qenë me Sheriff Tiraspolin 2-4 ndeshje në UEFA Champions League. Ka drejtuar Osijekun 12 ndeshje në Kupat e Evropës. E shohim Zoran Zekić dhe 2 ndeshje në Champions League dhe 4 ndeshje në Champions League dhe 5 ndeshje me Tiraspolin në Europa League. Gjithashtu ka dhe 2 të tjera në kualifikueset e Europa Ligës. Pra, eksperienca më e madhe me Sheriff Tiraspol. Po, është vërtet. Skuadra që eliminoi Partizanin nga Champions Liga e fundit, herën e fundit kur mori pjesë pra në kupat në Champions League, në Kupat e Evropës. Sure. Pak më i stepur tani Bate Borisov. Po, e pa që rrezikoi shumë. E pa që rrezikoi shumë dhe do të jetë më ekuilibruar. Kjo si mba për i vendos në vërqësit të mbaje. Hadroi, shkoj sa bukë shpërte në kraun e djath, Hadroi, kjo kros në gjithët zonës, vjen i lartë për Carën dhe për mba. Atanaskovski. Mba! Largoj topi. Super ndeshje. Po, e ke idem që të bëj një gjithë, që do të thotë bate, Borisov i shqyteti, bate që të skuadra. Është bashkimi i inicialeve. Borisov, automobil, traktor, elektronik. Muskati, dhe së është i vënd ku ka fabrika. Po, pra. Që prodhojnë. Fabrika automobilave dhe e traktorve. Atanaskovski. Po të tonë Partizanit luaj. Dhe Bater Borisov po pret. Është themeluar në vitin 73. Vjen kjo krosi Rapajt me kokë e Darkevic. Tani, ose i ran baterit, por realisht po shoh që Partizani është ai që po udhëheq lojën tani. Është vërtet. Është vërtet, unë e përmendëm pak më parë. Bate Borisov po pret. Ndoshta do ta tërheqë Partizanin më lart, dhe të shfrytëzojë shpejtësinë e sulmuesit të saj kryesor apo dhe lansorit të saj të majtë. Sembene merr topin nga sota tani. Atanaskovski. Përsa i përket baterive Alban, duhet të shohim edhe fundin e ndeshjes, sepse po flasim vetëm 6 minuta 35 e pjesës parë. Ka Darkevic. Dhe fundi i saj do jetë shumë. Shohim sa do të përballojë Partizani.
Por kam përshtypjen që gjithçka po shkon mirë. Adroi. Minutat e parë ishin të vështira. Ndoshta po bëhet pak më thjesht tani për Adroi, nuk e di çka ka ndryshuar se ti e shikon me syrin e profesionistit. U shkurtua ekipi Partizanit, nuk po rrezikon më që të presoj shumë lart. Po lejon, po e pret pak dhe po e lejon që ata të gabojnë vetë. Në shumë momente ata kanë gabuar, siç ka ndodhur. Jemi live në MCN Televizion, që deputon sot ashtu si Neville Dede në koment, me jemi një futbol të bukur, futbol niveli UEFA Champions League. Është kënaqësi dhe... Edhe urimet më të mira për MCN Televizion. Është kënaqësi dhe u po e shijoj të jemi sinqert. E përdora shumë herë fjalën ne, duke menduar që Partizani na profesion gjithë. Absolutisht na profesion, po. Dhe në ca momente mund të keq kuptojmë nga shumë njerëz tjerë. Këtë drejtën, po. Kam përshtypjen që nuk dua ti përfshi të gjithë. Sot ta tifoz që janë këtu përshtetin Partizani. Nuk se janë gjithë Partizani, vërtet. Të enjtë do përshtetin Tiranën e Ignati janë Vllaznin që do luajnë në Europë. Është Shqipëri brenda dhe Bane. Përshtet Gjumo në krahun e Majt. Koncevoj. Gjumo. Greçiko. Gjimo, Valentino Morata, i rivënja i takon skuadrës së Bate Borisov. Po mbrojmë 10 kundër 8, sepse dy mbrojtësit e qendrës të Bate Borisovit janë totalisht apo krejtësisht tjerë. Ja kjo goditje. Po sakrifikojmë shumë energji te sektori, 10 kundër 8. Ne vitë qotë të sektori miqve, janë ca Bielorusë, do më dhëmë, po ti numroj, mund ti numrosh. Nuk bëhen 10. As nuk bëhen 10 Bielorus. Ja ku i ke. Kanë ardhur për të mbështetur edhe sigurisht edhe për turizëm sepse Shqipëria është një atraksion turistik tani. Patjetër. Dhe prej vitesh vizitohet edhe nga vendet rreth rrotut Bielorusisë, po flasim Poloni, Çeki, që kanë një numër të madh të pushuesish dhe që çuditërisht do vinë edhe nga të dy ndeshjet e radhës kombëtares, Polonia dhe Çekia. Loja ndalur, ky është Saliu Sembene. Ndërkohë që skuadra Bate Borisovit zuri vendin e tretë në kampionatin e kaluar, por ishte dy skuadra dhe fitoi Shakhtyor Soligorsk kampionatin dhe skuadra e vendit të dytë ju hoq e drejta e pjesëmarrjes në Europë, ju hoq titulli kampion për shkak të skandalit të trukimeve dhe ju dha mundësia Bate Borisovit si skuadra e tretë e para e radhës që vinte, që ka një gjë pastër, e pastër që të fitonte të drejtën për të u prezantuar në UEFA Champions League. Çuditshëm fati Bate Borisovit. Fati Bate Borisovit. Janë raste të rralla. Ndërkohë që Partizani ka marr pjesë, ka ndodhur po një histori si Bate Borisovit. I treti pak e rrallë. Po. Ndërkohë që i ka qelluar dhe Partizanit, po pas përjashtimit që mori Skënderbeu, pra që vazhdoi. Po durojmë që mos ketë ecurin e ndeshme të Partizanit. I vetmi bilanc i Bate Borisov me një skuadër shqiptare me Skënderbeun. 0-0 në Bielorusi, 1-1. Kujtohet edhe ndeshja, besoj shumë njerëz e kujtojnë. Ishte për të ardhur keq. Vetëm i gol fushën. Që sot ai rregull nuk ekziston. Nuk ekziston më. Gati Bilali. Kemi një zëvëndësim numri 88 do tjetë në fushën e lojës. Mehmeti pati një problem. Rapaj. Në një lojtar më pak skuadra Partizani, po, këthejet edhe Mehmeti, Murataj. Një tje Valentino Murataj. Topi tek Rapaj, kërkon gjithmonë hapësirën për goditur. Rapaj! I vjen në duar portierit Kudravec, por kërcenon portën. Minutën e 41. Ishim 10 minuta pa raste. Normal, nuk mundet të mbani. Të dy skuadrat në ritmin e
25 minutave të para apo 28 minutave të para. Raste pa fund, sidomos për Partizanin, po edhe Bate Borisov mund duat të bënte lojën e saj. Rapaj i mban mend 15-16 tentativa, të dyja të gabuara, kjo ishte qendrore dhe duket se po fillon ta po, patjetër. Patjetër që do ta regjistroj mirë të djathtë. Dhe do përshtatet, po edhe këndi do të vinë në momentet. Ka dhe një lloj pengu edhe për Rapajin sepse vitin e kaluar kundër Saburtalos kishte penaltinë e 5 në dorë për të dhënë kualifikimin Partizanin. E humbi dhe pastaj në vijimin e penaltive teke ishte Mageta ai që gaboi pastaj dhe Partizani u eliminua në këtë stadium. Vërtet keq ardhje, por në planin personal kërkon një lloj revanshi edhe Rapaj. Mundsi tani është Atanaskovski për skuadrën e Partizanit, provon nxjerr topin jashtë vijës anësore. Partizani me disa ndëryrje në mercato, si sidomos në hyrje, po edhe në dalje. Mbetet për sqaruar çështja apo jo e Matondos, që është kontratë me skuadrën e Partizanit, okay, jo, dëshirë lojtarit, por Partizani nuk mund ta lëshoj free gratis apo. Në asnjë mënyrë në dietë dhe në info të mia, Matondos është lojtari i Partizanit, po edhe në janar pati një problematik të tillë. Një vonesë, po. S'mund pretendojmë tani të analizojmë apo të gjykojmë se ato e din vetëm klubi i Partizanit. Atanasovski, pasimi është i fortë tek Rapaj. Po një paraqitje vërtet pozitive të pak deri tani, jo vetëm ai, por lojtarë të tjerë. Kjo janë situata që ne mund të shohim shpejt. Da Silva pak më tepër zgjuarsi saktësi tek ai pasim dhe mund të nxjerrur mban në pozicion të volitshëm. Kartoni i verd për Rapaj ndeshkohet Arinaldo Rapaj. Markević. Sota. Brorasin tifoz dhe Partizanit. Tjetër mbyllje fantastike edhe Murata me kogja volum. Po bën metra, po bën metra. Po bën metra dhe sidomos padrojnë për ndimon. Sepse ka lojtarin më të vështirë të ndeshjes. Qoj të mundësi tani për skuadrën e Bate Borisov. Mba që sakrifikohet tet mbrapa dhe mund të nisë shkëputjen e tij, do të ketë karton tani. Do të ketë karton për Greçikon. Ndëshkohet Greçiko. Kartoni i verdh. Ne po zgaboj 1-1 numri kartonave, është minuta 45, 3 minuta shtesë, të cilat akordohen në këto momente, do të kemi 3 minuta në një pjesë të parë fantastike me shumë me një volum loje aq sa do të ishte ideale për një 90 minutësh. E vërtet. Po ka momente që po tregojnë shenja lodhe, por gjithsesi është periudha e tillë që lojtarët mund të rikuperojnë prapë dhe mund të futen në ritmin e ndeshjes. Po të shohësh të dy kartonat e verdh marrë nga të dyja skuadrat. Mund edhe të evitosh, si nga Rapa e shtu dhe nga numri 18 i Bate Borisov. Nga lojtarët e mes fushës, janë të ditit pozicion. Atanaskovski. Eziton Maqedonasi për të kryer këtë rivënje. Gabon e çon në një zonë ku s'ishte asnjë lojtar të skuadrës Partizan, gjithsesi Mehmeti që me sa duket e kaloi problemin. Po. Bilali u bë gati.
Ndoshta ishte vetëm mas para prake kur Zoran Bilal. Jo, Bëgati dhe tabela. Ah. Bëgati dhe tabela. Rapaj. Rapaj, de qëndër, nuk shkon tek pika penaltis ku priste Teddy Cara. Prekja fundit e Tanas Koskit. Edhe 1 minutë gjysmë që lojtarët futen në dhomat e zhveshjes. 0-0, por Partizani sigurisht ka merituar të paktën një gol në këtë pjesë të parë. Ballkani udhëq 1-0 në fundin e pjesës parë me golin e Korenicës. Kampionët e Kosovës. Një lajm tjetër i mirë. Ne e përmendëm pak më parë. Sa për statistika në Vildede, fundi pjesës parë 51%, 49% në favor Partizanit, e përsi e letë qarkullimin e topit, 9 tentativa të skuadrës së Partizanit, 4 gjuajtë në 4 këndësh, 5 kanë përfunduar jashtë. Por sigurisht edhe momente të tjera si ai Carës që vërtet nuk tentoi, po ishte edhe momenti rasti i fundit i Rabës. Apo dhe rasti i fundit, po, që mund të shërbente. 1-1 kartonat. Rapaj, fort topi për Da Silva, nuk arrin ta mbaj. Jemi pak superior. Jemi më lart se kundërshtari. Kam përshtypjen pastaj rivëni do të vijë vërshëllima e belgut Verbummen për të çuar skuadrat në dhomat e zhveshjes. Nuk kanë ndonjë dasta, shkelboj topin Kudrave, mbyllet pjesa e parë 0-0 për skuadrën e Zekić, goxha superior nga Cara, nga Mba, nga Rapa, i cili ka qenë goxha të rrezikshëm, por ka munguar goli dhe kjo është ajo për të theksuar Nevin. Është vërtet, kemi shpërdoruar shumë. Po të ishim pak më të qetë apo më preciz në goditjet apo edhe në pasin e fundit. Por gjithsesi duhet të themi që ishim më superior se kundërshtari, në disa momente rrezikuam sepse ishim një skuadër, ishte Partizani një skuadër e gjatë dhe duhet të jemi të kujdesshëm, ekuilibra duhet të kemi gjatë gjithë kohës. Nuk mund ta mundi kjo skuadër lehtë, duhet lodhet shumë që ta mundi neve. Ne mund të fitojmë më lehtë. Okej, okay, kjo është pjesa e parë, shkojmë çojmë linjën tonë në MCN televizion dhe më pas rikthehemi për të komentuar edhe momentet e kësaj pjese të parë me Nevil Deden. Qëndroni me ne pas pak.